Kryetari Beta u shprem mjaft i kënaqur me realizimin e këtij investimi kapital duke theksuar se pa ndihmën financiare të komunës së Gostivarit, ky projekt nuk do të ishte i mundshëm. Po të mos i kishim investuar në ato 100.000 euro, do t'i kishim humbur edhe 200.000 euro të tjera të cilat ishin të parapara për këtë stadium, u shpreh kryetari Beta. Sot është realitet, ne kemi fushën më të mirë dhe këtë fushë do të shfrytëzojnë të gjithë fëmijët, rinistët e qytetit të Gostivarit dhe gjithë qytetarët të Gostivarit të cilët duan të miren me aktivitet sportiv. Ky projekt në bashkëpunim me Federatën e Futbollit të Maqedonisë ka kushtuar mbi 300.000 euro. 100.000 euro ka investuar Komuna e Gostivarit, se nëse nuk do të financonte Komuna e Gostivarit 100.000 euro, na do t'i humbim 200.000 euro të federatës të cila nga federata e cila e merr nga UEFA dhe do ngelte stadiumi i parrugulluar. Në fjalimin e tij, kryetari i FFM-s Ilço Gjorgjioski tha se Komuna e Gostivarit i ka kryer obligimet që i ka ndërmarrë për rregullimin e terrenit dhe se kjo tregon se komuna është e përkushtuar për sportin. Futbollska Federacija në Makedonija su podrška od UEFA i hetrik programata za razvoj ja zasili sработката со институциите, а во правес на развој на футболската инфраструктура која има клучната улога во развојот на футболот во целост. Последниот проект од таков карактер, кој е во фаза на имплементација, е подобрување на фудбалската инфраструктура и постојањето на 10 фудбалски терени со вештачка трева во различни општини во Македонија. Во тој контекст, во името на Фудбалската Федерација на Македонија, би сакал да им се заблагодарам на владата на Република Македонија, на Агенцијата за млади и спорт, на локалната самоуправа, како и на УЕФА за поддршката во реализацијата не само на овој, туку и на цела низа проекти значајни за развојот на фудбалот во Македонија. Ndërkohë legjenda e futbollit Argjend Beqiri tha se ky investim është shumë domethënës dhe është një hap përpara në zhvillimin e sportit në qytetin e Gostivarit. Qyteti jon do të ketë një stadium me standarde evropiane, kështu që fëmijët tan të rinj do t'i tregojnë cilësitetet e tyre, në të cilën në të ardhmen ne do të kemi lojtarë që do të luajnë edhe jashtë Maqedonisë. Stadiumi i ri do të shfrytëzohet për ndeshjet përgatitore dhe kontrolluese për akademitë e shkollave të futbollit. Stadiumi gjithashtu ka edhe ndriçim me qëllim përdorime dhe gjatë natës. Për urimi i fushës së futbollit përfundoi me ndeshje nga grupet e moshave të reja të klubit të futbollit të Gostivarit.